Kur të vinë klientët edhe thonë, bënë më si te. Unë jam nane dy vajzavë, kom familie, kam prindri që i tojnë me mu dhe tonë kohën e gjejmë kohë për gjitha gjanat mi përmbyllë. Dhe qka është më rëndësishmë janë nëse dikush ullet në davolinë, për të pirë një kafe, për të shijuar një kafe me ne, habiten, sepse tema që diskutohen është si ta bëjmë, si ta ndërtojmë, si të zhvillohemi, si të ngritemi, këto tema diskutohen tek ne. Edhe po habiten njerëzit çka po falni, a? Habiten, komente, komente ka shumë. Ka shumë komente, të thash, po si pozitivet, si negativet janë të mirë se ardhura. I kemi dy llojet komentev, edhe pozitive dhe negative. Negativ që ju ka marrë kështu në mendje. Absolut, me kam ngel asnjë se nuk mirëm fare, as për negativet, nuk me qon shumë pesh. Po t'i kisha ndëgjuar, nuk do isha këtu ku jam sot. A, dhe sfort. Po që e varbet, a mundet më përgjist një të pytje? Nëse ke marrë në koment negativ, dhe qka që, që nuk po mund është me haru. Komente negative ka gjithmonë. Po, unë kam qef më ndëgju ato pozitive. Kur të vinë klientët, edhe thojnë, bënë më si te. Edhe në knash në krajt. Se marrit vetë besimin. Edhe që e ke bo, a? Marrit vetë besimin. Ose vikit, i thonë, unë e përdu më kanë gruja, jam më kanë si te. Ka pasë edhe kësi komente. O, kumë që për me namre? Jo. Kemi qenë shembull i mirë, do më thonë për disa klientë, bu ma gruën si te, ose bu mi bust si te. A mundeni me bo dikon se dikosh? Më varet për formatit ftyrës, qëfar vijat ftyrës ka. Kjo do me thonë, a mundi me bo naj duble? Me bo dhe një besfort. A këtë mund? Jo, dhe një besfort nuk munden. A ka ndodhë ma arë dikosh me foto? Me thonë, po du qështu me mbo. Po, ka rasta. Qështu edhe te e këshyrë fotografinë, sigur kur të tatovirat? Besfort këto raste ka në të gjitha qendrat e bukurisë, në të gjitha klinikat estetike, por më varet se sa e pranojnë, shkojnë femrat me foto dhe kërkojnë bëmi bust kështu. Diku i bëhen, diku i si bëhen, por realisht ka... Edhe aja ke boti në herë qashtu qysh ka lypë? Gjithë, sidomos buzët i qaj fare. I ki... Po i kam e bëjnë me pasion, me shumë dashuri i ponaj. Po dhe mi pi cila ka qenë kërkesa me qëdeshme, që kam pas klientët. Për të dyja dhe jo, nuk ka qenë do një kërkes që mu i me ceke, që dishme, por ka qenë për shambull, diku i ka pëllqy forma buzësime dhe a bën si të ndën, realisht nuk ka pas fare, ose arbetes. Po, për diri sa ne punojmë, e shikojmë se qëfar ka nevoj të ndërhyhet, sa ka nevoj, kur s'ka nevoj dhe ju thojmë nuk mund të shtohet sa si ma shumë, shgënjen pak, po.